Jo në ndemosaj. E po që mendoj, Unë kisha. Edhe unë këtu i shpëj veç bindjet e mija, edhe ato që unë e quj në temë në analizë. E para, unë dyshoj rënjësisht që deputet e VV-s, përfshi zotin Ustrimi, e kanë ditë që Albini del në foltore edhe nuk e konstituon kuvendin. Dyshoj. Se këni ditë hiq. Më thash mos the që Zoti beson që Ustrimi. E para ka deputet që e kanë ditë, po cila është relevant, sinqerisht nuk e ka ditë kërkush. Ama jo, kanë deputet që e kanë ditë, unë po të them. Nëse deputeti i popullit zoti Ustrimi nuk e din çka bon shefi i partisë. Po personalisht. Ati je i zgjedhur direkt prej popullit, nuk ka zgjedh Albini aty. Po ti, Fal. Po hajde në rregull, po të presë Po edhe nuk ta po më jeni në gjendje zoti Ustrimi me mbrojt parimisht rolin e deputetit. E dyta, Kosova nuk voton as kryeministër, as president. Kosova voton përfaqësues në shtëpinë e popullit që quhet parlament. Zgjedhjet në Kosovë janë parlamentare. Del Albin Kurti thot mu më ka zgjedh populli. Kur Albin Kurti se ka zgjedh populli? Është mandatu. Sepse përfaqësues shumica e zgjedh e mandaton kryeministrin. Presidenti po ashtu, zoti Ustrimi, presidenti i Republikës Kosovës është pjesë e ekzekutivit. Pjesë e ekzekutivit është. Po. A pajtuar. Atëherë, që nga certifikimi i zgjedhjeve, domthon, sidomos që nga dhonja e betimit juj, zonja Haxhiu, zoti Kurti, janë në konflikt të dyfisht interesit. Pa pajtueshmëria. Ajo nuk është UD, nuk është.